Ministri Brendshëm Fatmir Xhafa ju zotua se gjatë Asamblesë së Partisë Socialiste brenda 100 ditëve të para do të ketë rezultate konkrete kundër krimit të organizuar dhe kultivimit të bimëve narkotike. Vettingu ishte edhe një ndër premtimet e ministrit për të pastruar radhët e policisë. Në mbledhjen e Asamblesë Kombëtare të Partisë Socialiste, ministrat prezantuan objektivat e 100 ditëve të para të qeverisjes. Ministri Brendshëm Fatmir Xhafa i tha në fjalën e tij prej 3 minutash në asamble, duke premtuar gjatë seancës së Partisë Socialiste se brenda 100 ditëve të ardhshme do të ketë rezultate konkrete në luftën kundër krimit të organizuar dhe kanabisit. Lufta kundër krimit të organizuar mbetet sfida kyç për gjithë mandatin e qeverisjes, por në këto 100 ditë do të shoh një sër hapash. Partnerët ndërkombëtar edhe gjithë kësaj periudhe kanë gjetur rastin ta rifeksojnë gjithashtu këtë prioritet të fortë të shpallur nga kryeministri i vendit. Një raport zyrtar i monitorimit ndërkombëtar për luftën kundër kanabisit do të jetë publik. Ata krimin e kthyen në bashkëjetes me drejsinë e kalbur. Drejsinë e vunë nën dispozicion të grupeve kriminale, kanabisin e vun në mbrojtje të shtetit dhe sot e përdorin si përbaltje ndaj kundërshtarve politik, shtetit, policisë dhe imazhit vendit. Xhafa theksoi se prioriteti gjatë mandatit të dytë të Partisë Socialiste do të jetë edhe procesi i vettingut në radhët e policisë. Për nisjen e procesit të vettingut në radhët e policisë, për të thelluar procesin e reformimit të kësaj organizate, si domosdoshmëri për të pasur një polici në standardet europiane, për të pasur në radhët e policisë së shtetit njerëz me integritet, të aftë profesionalisht dhe të përkushtuar në shërbimin ndaj qytetarit.